Sot vendosim të pregaditim një eqor me kumpira dhe me kaqika. Tu I kemi atër shkallu, materiali kriti kemi, 4 patati kemi 5, edhe një qepë fungri dhe 3 kaqika për 2 persona për pregaditim një stil. Bismillah. Këtu një kemi të mërësit krita, I bojmë gati. Në qesim një qepë kemi bojmë gati në dhejmë. Edhe qesim vaj, qesim vajen, sa nga duhet. Tre persona bëllështë, një dhe kumpirët. I bërë në copa të akull. Rapi lajmë akët patatët. Po që qesim ka qikët të, I kemi pastru, dhe I në në tërësim pak, I qesim, kërëm të, si të në shumës, I atës të në, qesim në kërëtjet, Edhe në qesim Dronë ka pak Talet ka vëndiso Edhe në qesim një Qesim Tri gota I kemi qituj Atas që ndurim ka pakun Në të zihem Të për 30 minuta A fërbohon 30-40 nërga dalim varet Qysh bregaditim Edhe gjesim kumpirat Tomatët I kemi gati Qorë me long edhe me kaqik të pulës Dreka është gati ju boft mirë me përshëndetje për urimet për shikus dhe mi që më shikojnë Shpejt u bo për 40 minuta që shtash ma ka dalë.